Një nga krerët të kupolës të drejtësisë Gjezair Zaganjori e rezikon të përjashtohet nga sistemi. Sota i ka kaluar në sitën e vetingut dhe Komisioni i Pavarur i Kualifikimit referuar raportit të pasuris, thotë se Zaganjori ka bërë deklarim të sakt dhe ka burime të liqme të pasuris. Por ajo që e bënd të rezikoj dhe tyrë nërsa i ka shmangur dhe tyrimet ndaj shtetit duke gënyër për vlerën e pronave. Seanca dëgjimore gjimore zjati dy orë dhe në fund të saj nuk u umor vendimi. Ajo u shtypur në datën 24 korik Keni u besim procesi dhe ti ngutë të nga? Nuk, nuk, nuk e di, atë do të ashofim, sepse unë të, të, të gjithë dokumentet që i kam pas, ma zdash të shkoj dhe në Gjermani që unë të martë të gjitha dokumentet që kërkoj. Tre gjyshtarët ka në thënë se deklaratat e zaganjorit për pasurit janë kontradiktore, pas i vlera e pronave të regjistruara anë i nuk korespondon me ato reale. Gjithashtu vërrejt se dheri në fund të viti 2017 pasuria e familjes zaganjori është rritur me 4 erë duke kapur vlerën e 58.7 milion legve. Në vitin 2003, Gaganjori është zjedhur antar i gjukatës kushtetusa dhe tyrë të, të cilën e kam bajtur për një dekat, ndërsa në mars të viti 2013 u e si antar i gjukatës të lartë dhe një muaj më pas si kryetar i kësa gjukata.